Ka pasur një marrëveshje mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Iranit, por duket se bombardimi i Libanit nga ana e Izraelit ka komplikuar gjithçka. Për të folur mbi çfarë po ndodh në lindjen e mesme, kam të ftuar në një lidhje direkte gazetarin Gjergj Thanasi. Zoti Thanasi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve. Tani, me aq sa di unë, ka një marrëveshje 10 pikësh, por që nuk merret vesh se çfarë përmbajnë këto 10 pika. Se tjetër gjë thot Irani, tjetër gjë thot Amerika, dhe kur them Amerika, zoton si shtëpisë bardha, jo një gazetë qoftë dhe prestigjioze si New York Times. Pra, zotonsja e presidentit Trump. Tjetër gjë thot Pakistani, që përgjithsisht marrin qëndrimet e Iranit, që është kjo pikë. Një nga pikat më të kontestuara është pasurimi i uraniumit për qëmbime civile. Irani thot më shkëjuar me të 10 pikëshit. Amerika me gojën e zëdhënësës së shtëpisë të bardhë, po vjen emri i asaj pjondës, thot jo, tani këtë besoj. Pra, pare janë këto 10 pikat, cilët janë 10 pikat, dhe kjo është shumë e rëndësishme. E dyta, nuk kemi vetëm bombardimin e Libanit, kemi dhe bombardimin e një ishull relativisht të vogël në Girin Persik. Pjesë e territorit kombëtar të Iranit, ishulli është i vogël, nuk është si Kargajlet, po aty ka pipelines, domethënë tubacione nafte, ka stacione pompimi, ka një port të vogël, ka impiante të mbrojtjes kundërore, ka garnizon të gardës revolucionare, pazaranit. Dhe bombardu dhe ky ishull, por nuk merret vesh kush e ka bombardu, se sigur nuk duket që e kanë bombardu izraelitët. Ose të paktën izraelitët nuk kanë thënë, nuk e kanë pohu që e kanë bombardu. Kjo ngre pikpyetje të mëdha, sepse problemi është kush e garanton marrëveshjen. Është bërë midis Iranit dhe Amerikës. Netanyahu me plot gojë tha që komandanti është presidenti Trump. Unë i bindem atij. Për një karakter me një madh, kober, arroganci, Netanyahu është gjë e madhe kjo. Por në terren nuk po e shohim këtë. Dhe nuk është se ishte një nga këto të zbullau të rëndësishëm, i gjyti me rakete e vrau. Mbi 100 goditje nuk është kollaj nga ana teknike, se të çosh avionë, të çosh dhe organizosh me vandarët, me njërën, me tjetrën, do më shkujdes mos vrasë. Pra mendoni që ka qenë e përfshirë dhe Amerika? Ky është problemi. Tani Izraeli nuk pyet për njerin bot, ka qefti bëj këto, vetëm kur hanë i shpull, pastaj vjen vete. Kjo është historia e shtetit Izraelit. Pa u krijuar Izraeli, hodhi në erë hotelin King David, ku vran oficer dhe ushtar anglez, videsë civil. Dhe pastaj Anglia u akmarr keq me izraelitët. Po flasim para 48-s, Kështu që ato po nuk kanë një shpull e shtyna. Pse të bëjmë edhe këtë? Se mirë, po do e kalojmë lumin. Kështu që nuk është çudi që ta ketë bërë këtë punë pa dijenin e Trumpit. Por Trumpi është një njeri, për mos thënë një lider apo një commander-in-chief, komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura, ndryshe nga të tjerët amerikanë dhe ndryshe nga këto kalamajtërit e Evropës. Është i modës së vjetër, është i modës së Churchillit, është i modës së De Gaullit, është i tjetër mode, mund thoshim, kjo është edhe i modës së Hitlerit, nuk ka rëndësi. Pra, është një burr shteti rrezikshëm, nuk është nga këto që flasin politikisht korrekt, që jo të drejtat e grave, jo për të minoriteteve. Ai thotë duhet bëj këtë punë dhe pikë. Pra, flet me një ju të mesit të shekullit të 20. Jo si që ishim mësuar ne, që dhe armiku, do më thënë nuk thuj e vram armiku e shkatëru, po e downgrade-it, pra ja ullim nivelin armiku, gjithë eufemisma. Dhe këtu është një problem i madh, sepse unë nuk e besoj ato teorinë që Netanyahu e ka marrë peng Trumpit. Trumpit e kam thonë dhe tjetër, nuk e mori peng mafia italiane në New York. Gambino, ta Genovezët, si familje, nuk e di. I vunë gjop, haraq, se ishë ndërtus, nga të paktën, do të i vetëmi që nuk e pagoj haraqin mafjes. I qëndrojë pa përballë. Imagjino në 97-ën dikur i dhe i gjop dhe i thoshë çfarë, sa pagoj gjopën ty si kriminal? Kalashnikov, ti Kalashnikov unë, këndi im të shpo ty, këndi im të shpo mu.
Kështu veproi, domethënë si Tanoç, dhe po flasim 40 vjet përpara. Pra njëri duke qenë një nga biznesmenët e shumë të Amerikës, miliarder, po të shumë, ka shumë miliarder në Amerikë, i qëndron mafjes italiane, tani që është komandant i forcave të armatosura, dakor, ai paku, lobi izraelit, kanë në xhep një 130 copë ligjvënës, domethënë senator dhe kongresmen, okay. Por Trumpi është i paparashikueshëm, mund t'i drejtohet direkt popullit amerikan. Kemi këtë hall, si do ja bëjmë amerikan? Dhe aty pastaj s'kan order kongresmenët dhe senatorët, nuk i bën dot për impeachment. Sepse populli amerikan nuk është populli shqiptar, që ankohet kur i rritet çmimi i naftës e çdo gjë tjetër në KPD. Shumë na i trim me fletë Facebook dhe kaq. Populli amerikan e ka me kushtetur drejtit e mbajtjes së ardhme. Sidomos ato pjesë të Amerikës që e përkrahin Trumpit. Hilli pa do të mori shpirtin. Dhe Trumpi ka vënë mend nga sulmi në Capitol Hill, ku e shiti zëvendës presidenti vet, ku e shiti Jared Kushner, i thonë vet. Kështu që nuk e di si do shkojë kjo punë. Unë nuk e besoj që Trumpi është marionet, absolutisht jo. Edhe sikur ta kesh peng me diçka, ai do të japë një përgjigje të paparashikueshme. Nëse Netanyahu do vazhdoj të bëjë numra të tilla, se s'ka rëndësi u vran 200-300 libanezë, ato janë shifra, domethënë gjatë janë jetë njerëzore, por që në politikë s'kam vlerë fare. Në Gaza u vran me 10 mijëra, këtu janë në qindra. Në një rajon jemi, domethënë vdekja e ka humbur kuptimin, është në statistikë, jo më në dhëmbje njerëzore në atë zonë. Pra, nuk ka rëndësi sa janë vrarë, rëndësi ka do guxoj ta përsërisi, sepse është një pazar shumë i madh atje në lojë. Irani ka hapë të lashe një Trumpi që hyri në luftë prej Netanyahu, ku hyri me konkret, nuk hyri me konkret. I ka hapë një të lashe shumë madh. Lufta në tonjë tani Amerikës është me Kinën. Është ajo Great Powers Competition, domethënë konkurenca e fuqive të mëdha e fundit të shekullit 19, që po të shërë në Azinë qendrore, po dhe në Azinë lindore, perandëria ruse me perandërinë angleze, ziheshin për një copë Afganistan. Tani, Irani është fuqi e mesme. Sherrri i madh midis shqiptarëve amerikanë dhe dragojit kinez, ky është problemi. Dhe Rusia në këtë sherr është violinë e dytë. Pra Trumpi thotë hajde me mua. Merr në Ukrainë e Balltikës, është ai kamet i madh. Hajde me mua se duhesh kundra Kinës, se nuk e përballoj dot vetëm. Evropa në këtë mesele nuk është fare, domethënë, nuk është fare rreth, po fare, lene që thotë Meloni që mburret si ky Edvini jon. Atëherë njëret Rusia, se me 100 e përgjë, me Australinë. Pra, Trumpi do që të siguroj të pakën për 30-40 vjetët të ardhshme status quo. Amerika, violinë e parë e botës. Dhe nuk ka të dytë violinë. Që Kina thotë, okay, Junior Barter, violinë e dytë. Tani del të sherrri me Iranën. Izraeli do të azisoj Iranin, ta thej si Siria, si si Iraku, si Somalia, pra një shtet jo funksionar, prandaj 5-6 pjesë të tjerë. Pse se nuk do shtetet fuqishme rreth qark Izraelit, se tu morca copa toke, se ma ka projektu 3000 vjet përpara. Se tu diskutohet 1 miliard e 300 milion kinez, 150-160 milion rus, 1 miliard e 100 milion indian. Do të thonë janë pazare shumë mëdha. Jo po janë 10 milion izraelit. Me këtë pazar Trumpi nuk mund të hyjë në kënetën e luftës, të vazhdojë me vite, merr 5000 kilometra tokë këtu, se Irani shkyrëzot i shëmbot. Edhe ti vrasësh 1 milion banor, njëtin 91 milion tjerë. E provo Irani rak 8 vjet shkoi mbi 1 milion të vdekur fatura. Pra, në atë zonë nuk ka vlerë sa vret. Nuk e imponon më të vullnetit, nuk e imponon. Nuk e ngret të popullin kundra rrënjimit. Edhe diçka tjetër. Që këto në Shqipëri, po sidomos këto Kosovës, pasarësit e Brazëvojës të Kostitos, nuk kuptojnë jo Amerika e fuqishme etj. Jo, Irani nga dëbuk dori më fuqishëm. Nuk është autologji, pse? U shkatërron fabrika, po u shkatërron ura, spitale, universitete, po depo nafte, stacione pompimi, nafte, gazi, u mytën anije pa fund, nga anije 7-8 tonëshe, më të vogël se 4 tonë si lirus, dhe në anije 100.000 tonëshe, nga anije trektare, së vogël anije luftarake.
plot me drona, plot me që të mund me raketa, shkatërron gjithë ato. Por u arrit uniteti nacional. Pra tani ti në Iran nuk e ngren më popullin kundër qeverisë. Edhe ato që thoshin jo me shani gruaja, jo pa shani, jo ta ketë deri ku atë mangën e gruzës, jo po ta ketë deri tu, i ka pa vetë në Iran dhe ishin problematike këto. Sharri i madh në Iran duhet majmë apo duhet majmë qenë për qetë ke shtëpia. Se në Kur'an keni është kafshë pa pastër. Ta majmë në shtëpi apo ta majmë në borë. Për ne kjo është kishëllake. Pa di ishte problemi madh, tani s'ka më problem qendsh. Nuk ka më problem emulon kokën gruaja apo jo. Tani ka problem ekzistence. I nodhën Greqi, ku sulmoi Mussolini, si zakonisht me nxitjen e Cianos, Greqi menoi do dalë në Atin për i javë 10 ditë. Sepse grekët nuk gëlefojnë se shumë grek ishin kundër diktatorit me taksa. Diktatorit Greqisë asaj kohe. Shumë italianë bërin që dhe komunistët të burgë shujtën letër në Lirova burgu në jetë kush këtum të desin për Greqinë në front kundër Italisë. Këtu maroj. Pra regjimi atje u forcua. Në masën e studentëve, sidomos studentëve nga klasat e mesme, nga katunet, kishte dhe mos urrëtie për puzje kundra po e quaj regjimi mullarëve. Sot nuk ekziston mos, u kam bombarduar universitetet. Unë deri tje isha kundra ati që bënde këto faljet e të premtes, Friday Prayers, që thonë Friday Prayers leader. Sot nuk jam më, se më ka prish universitetin, më ka prish laboratorin ku shkoja. Më është vra mësusja, më është vra pastrusja universitetit. E shifsha për ditë aty që fshin të lante ato salone, e vra. Që në këtë moment, unë jam bërë me regjimin. Nuk ka më ato të ngardhishit jo të liri, jo më të kërcej, jo më të floj në rrugë, po dhe të kërcej, jo duhet kërcej si për zjarë, se që ka një festën e zjarët, ato se që kemi në festën e shëngjerit në përmale në qëmën pranverës, pra nuk ka më gjëra minore, është arritur kohezioni nacional, kjo është shumë e rëndësishme. Tani atë kom është shumë vështirë të thyrë, duhet vrasë disa milion, për që ka Kosovo, se ato nuk janë me hesha me shikjeta, janë me raketa. Prandaj regjimi deri tani ka dalë më i fortë. Lëna pasaj shafet personale, domethënë që ai që vdiq, Khamenei kishte një dorë kështu si të paralizuar në një atentat të kryer nga Meku. Meku janë të iranianët ish terroristë të Maltës. Dhe kupton se sa shumë i donte i ato, të bëhet sa vjeçë që me mosh njeriu edhe zbutet, bëhet më i thellë, bëhet më i kujdesshëm, i mendon gjonat më shumë. I bie vetë që konsiderohet i ri, megjithëse është 50 vjeç, por kur baba është të sa 50 vjeç konsiderohet i ri, është shumë më problem, se i kam vra babën, i kam vra momën, i kam vra më duke tip motor, një besë. Tani në fakt, po me gjithë të varrën familje, që duhet bëj ai? Me gjithë të varrën familje, që duhet bëj ai? Le të pysim që futët që doli nga 45-a, që humën 3 çerekun e familjes në kampet e në këto gomat me gaz, karet e përqendrimit. Pra, është forcu regjimi, është forcu urrejtja. Është heq sherrin midis gardës revolucionare se pas Zdaranit dhe Ardeshit, ushtrisë së rregull dhe pjesës tjetër të popullsisë. Unë i njoh iranianët, që pakon 3 herë kanë qenë atje, zikin ato e kanë tipar nacional, shumë afër me katonarinë shqiptare. Domthon, nëse këtu me pjell loma 2 viça, katunari e ka i natë katunari, po i polli loma 2 viça ditë. Atje zilia është shumë e madhe. Dhe gato revolucionare kishin zili sepse bënte shumë para. Kishte kap kyçe ekonomike, bënte dhe para qysh, duke shfrytzuar 3-4 nivelet e shëmbimit të valutës së huaj, jo këto kontrabandën e artikujve që nuk lejoheshin nga sanksionet, ato arrishin e çashin sanksionet dhe meshin përqindjet për këtë, ja meshin shtetit iranian. Pra kishe një urrëtie këto pojnë pare. Këto pasurohen ne vuj. Tani nuk ka më njeri t'i kërkojë sap gardës revolucionare, se po, ne pëjmë pare, ne fujmë sanksionet, ne përfitojmë nga ligjet e valutës, ne kemi kyçe të çatëm ke industria e telekomunikacioneve, ke lejet e ndërtimit, ka një ndërmarrje gjigante ndërtimi që krahasohet me ndërmarrjen shtetërore kineze të ndërtimit. Ne i bëjmë gjithë këto. Ora ma. Vjetra generale kolonel tonët, pa llogarit major, kapter, nuk parë të gjerë, u vrak. Pra, ne meritojmë lekun kyp,
sepse paguajnë faturën e gjakut. Dhe moralisht segmentet e popullit iranian që ishin kundra e kanë shumë vështirë kërkojnë tashmë e saktë. Po vra generale kolonel. U vra, po themi shefi inteligjencës. U vu Iriu, 2-3 javë ma vonë u vra dhe Iriu. E kupton? Po pas ka bo miliona ai, pas ka vil me pishin, dimërore dhe verore. Po e ka, po tani është atje sipër. Është ke imam e tiu. Pra nuk mund i kërkosh e sa pa ti pse ke përpare. Në qoftë se do ishe vrarë me armë dorë kjo ballukja jo. Mund i kërkonte njeri hesap kol kyçit se ka vjell ballukja me i dorë 50 milionë euro ke tuneli si kërkon të? Po, vëllë ke tuneli, por për Shqipërinë me Kalashnikov në dorë, u vra me Belinda. Ky është problemi. Domethënë është psikologjik. Ai vend unë doja të shkoja prapë se tu me pas ka ndrru, si e ka transformuar lufta atë vet. Dhe kthehemi ke 10 pikat. Do jetë shumë interesante se çfarë do bëhet me këto 10 pika. Trumpi do ta mbylli luftën. Do ta mbylli edhe për gjëra afat shkurtër. Ka parasysh zgjedhjet këtë vit. Ka parasysh që populli amerikan nuk është si segmente jo të vogla të popullit shqiptar që rrof sala dhe kurse meriton të thosh rrof. Rrof të eti në la pa bukën pa ujë rrof. Populli amerikan të rrënë votën kundra, ai që ta ka dhënë pro, të bëjnë demonstrat kundër te jo këto demonstrata di financësorë, si demonstrat serioze. Pra, ai e do çmimin e gallonit naftës tulet. Ta bëj qeveria, i kam dhënë votën, unë nuk jam qeveritar. Unë jam punëtor, unë jam aktor, unë jam fermer, unë e du naftën e ullit. Dhe këtë ka problem Trumpi. Problemi tjetër janë përveç zgjedhjeve, është edhe si thash konkurenca me Kinën. Nuk mund të futet në një knet. Nuk mund të harxojë 10 miliard dollar për çfarë? Për një rezultat në Iran. Në fundit nga çmimi i naftës përfitojnë edhe kompanitë të mëdha amerikane, sepse Amerika është eksportues neto i naftës. Plus të kompani nxjerrin naftë për sa të ku tushti. Në dash Nigeri, në dash në Angola, në dash kompani këtu në Evropën tonë. Në dash në Malajzi, në dash në Holand, në Indonezi. Domethënë ato përfitojnë nga rritja e çmimit të naftës. Kështu që nuk është një qenet i madh nga e çmimi për konsumatorin, por ama dhe fitim ka. Pra, ai nuk do në një luftë të madhe me Kinën të merret edhe me Iranin nga mbrapa. Dhe ai do ta mbylli këtë, sepse interesat thelbësore të Amerikës dhe të Izraelit nuk janë të njëjta. Nuk janë të njëjta. Amerika nuk mund të shërbejë si policia e Izraelit, që policia refugjiat të çunin se më rrafi mua. Dhe mos harrojmë që Amerika jep shumë para në Izrael, plus çfarë marrin që futet me ato marketet e vendat bankare etj. Kështu që Trumpi me patjetër nuk mund ta lejojë Netanyahu të bëjë numra. E do të mbyllur këtë luftë. Mos harrojmë që Amerika iku fal për shprehjen po me brek në përkëm nga Afganistani, ha. Na u kujtoi evakuimin nga taraca e ambasadës amerikane në Saigon. Lenin autoblindat, lenin ato gjipat Hammer, në vrap. Shtinin marinsa se nuk mbanin do turpën në aeroport. Turpi vallë, domethënë në mënyrë se si ikën, se ishte nevojë të ikën ashtu. Kjo ishte ideja. Por Trumpi nuk ka harruar këtë. Nuk mund të ketë një higje tjetër të Amerikës, se gjithë të thonë vale, Amerika si e ka kjo. Nuk është ajo Amerika që duhet ta kesh mik se po e pata mik të bën gjëmën. Dhe nuk mund t'ja lejoj këtë Iranit. Kurse ato kërcënimet pastaj ato ishin një çik problematike. Trumpi mendoi që do ja fusë Iranin dhe deri diku ja futi. Se nuk shkoi puna, domethënë deri atë po, përdore bomba atomike. Unë do të bëj goditje kimike, goditje me bomba të pisët, pra me radiacion në Izrael. Do ta kthesh kritik një pjesë Izraelit. Përfshirë arabët që janë në Izrael. Kështu që nuk shkoi puna deri aty. Por kërcënimi dakord humbi ke këto liberalë se po kërcënon asgjësimin e një civilizimi, një qytetërimi tërë etj. Por ai doli nga qoshja ku e futi veten. Unë nuk besoj që Netanyahu i vi Bilit dhe Trumpi hudhet në sulm.
është një pazar shumë i madh atje, nuk lejohen këto gjëra. Nuk lejohen këto gjëra. Domethënë, tani një fuqi ato që është shumë më agresive, shumë e fortë për masat që ka Izraeli. Po ka e kufi. Interesat e të vetme superfuqi të botës nuk janë të barabarta me të Izraelit. Pik. Lobi ebre, ai paku atje bën çutira. Po të çutirat kanë kufi. Është një shprehje latine, est modus rebus. Gjella me kryp, kryma me garar. Ky do jetë testi. Kurse u vrani 100 vet, 200, 300 në Liban nuk është ai qenë i madh. Këto statistika të vogla. Problemi është, a do arri Izraeli ti imponoj Amerikës agendën e vet, mos konkurrodi me Kinën se du unë. Jo, po do i shesu ca teknologji për drona Kinës. Këtë se ti po e krijon atë teknologji pjesërisht me parat amerikane, pjesërisht duke bashkëpunuar me firmat amerikane. Jo, po do fitimon se jetë Izraeli të përfitim. To e do po ka i kufi. Se Amerika nuk është Shqipëria, as e Salës, të ullën e Gordensës në erë sa shu Shqipun, as e Ramës që do shëndroj Ministrinë e Mbrojtjes të Shqipërisë, me atë pastorin që e ka emën e gjithë vjen me ngu, hinagi, unuhu, që është, ato kukla që përdori lindja. Pse du me boca trafikin ndërkombëtare, na duhet Ministria e Mbrojtjes të Shqipërisë. Amerika është gjë serioze. Domethënë, ju dum shumë, keni lok fuqishëm, kemi plot protestant tonë që janë pro jush, por Amerika është Amerikë. Kështu që them zakonisht nuk i thon këto papagallët e ndjerë shqiptar, sidomos Kosovë, që mendojnë politikisht korrekt, rroft Amerika është e fuqishme, nesër me ra Amerika do e shajnë nga mama, si shnollë kur ra komunizmi këtu, ose kur ra bashku vllazërimi në Jugosllavi. Pra, unë nuk jam nga këto. Unë them që Amerika duke qenë e fuqishme, duke pas institucione, duke pas një kushtetutë sa fleksibël, aq të mendshme, aq të ekuilibruar që e kanë prodhuar baballarët e kombit amerikan, nuk do të shndrohet në një shërbëtor të Izraelit. Do shohin gjëra shumë interesante në ditën e bashkimit. Do shohin gjëra interesante. Ajo mund shkojë dhe të bombardojë, se po vret 50 iranian, pa harxho 30, 40, 50 milion dollar bomba raketa, nuk është ai që më të madh. Por rezultati është do bëhet ajo që do Amerika. Ajo lutë do mbyllet për interesa fashkurtër elektorale amerikane dhe për interesa fatgjatë të konkurencës midis fuqive të mëdha. Kinë, Amerikë. Rusia është e rëndësishme, India është e rëndësishme për shkak të numrit të popullsisë, industrisë, çmimit të lirë të gjakut indian, se në rast lufte gjaku me çmim të lartë është problem. Europa pastaj Evropën e ka marrë tregje për ribentar atje pa varje, domethënë. Ajo Evropë ku dum me të hym në vitin 30 etj. Kjo është historia e 10 pikave në këndvështrimin tim. Pastaj nëse doni politikisht korrekt, është deputetja Luaraska që e qanë të punë, janë këto gazetare që i marrin me pika, e mësojnë, e thonë thuj se pa gabima dhe i kam super mensh. E vërteta është kjo, atje do bëhet një luftë shumë e madhe, Izraeli është shumë i vogël për këtë luftë, edhe Irani me 92 milion banor është shumë i vogël për këtë luftë. Bides edhe fuqia rajonale si Egjipti dhe Turqia janë shumë të vogla. Ai sultani Ankaras Erdogani ka kuptuar që me gjithë tangallikun e Erdoganit, çatunari turk që është miliarder, që ka raketa, drone etj. Prapa i ka kuptuar që jemi shumë të vegjël për konkurrencën e madhe Kinë-Amerikë. E ka kuptuar këtë. Pra Erdogani është ke niveli që themu në mos e Ataturkut, është ke niveli Smeti Nënus, është ke niveli Filpashal Çakmaku. Pra e ka kuptuar që po bësher Anglia me Francën, me Gjermaninë. Të dy janë goxhat mëdhej, po zi e tigri me luanin. Unë i vogël në Turqia, nuk hyj këtu. Pastaj është problemi shqiptar që është shumë i ndërlikuar që ne do t'ja shohim sherrin, siç po ja shohim kësaj pune për te çmimit që ve kastrati ke pompa benzinës. Edhe mamza ku janë ato ishte terroristë të shumë afër Durrësit për fatkeq. Durrës ku jam unë. Se unë jam si Nastradini o lele ajo imja. Mos viz vjarri ka ajo imja. Zoti Thanasi,
Ka pasur shkarkim të shefit shtabit përgjithshëm të ushtrisë amerikane, madje edhe dorëheqje të shefit të antiterrorit. Dy njerëz kyç në fakt për një konflikt ushtarak që është në zhvillim e sipër. Normale. Është praktik normale amerikane kjo. Aty komandon është realisht komandanti i përgjithshëm, presidenti me pushtetuar. Presidenti atje nuk është ky kamarieri që kemi në presidencë që rri gatitu Edi Rama, sa më zoti kryeminist, çfarë të na jon, më thuj, se më merr, më them për një herë. Nuk është hera parë që në kjo. Kujtoni pak heroin e Filipineve në luftën e dytë botërore, heroin e luftës së Koreas, kur donte ta puse në një luftë atomike Amerikën me Kinën, ndoshta edhe me Bashkimin Sovjetik, Trumani e shkarkoi. Trumani e shkarkoi. Jaran me 5 yje. E të tha se nuk do bëjmë luftë atomike me këtë, kur gjallë Stalini a la dhe mu ta mori e një copë tjetër të Evropës. E shkarkoi, hero. Tentoi Makarturi me kandidu për president, si ka një kandidate. Pra, një hero të Filipineve, I shall return, unë do të them. Kur Amerika po hante dru, kapeshin në vjetra një ushtar amerikan robër, ai thosha I shall return, do të them Filipine. Që iku me 4 si rusë, të marrë, do më thëmë në njërë se si armatis nga për rëgjendori. Ky heroi që e ktheu mrapsha të baticën e luftës në Kore, që bëri zbarkimin e Ichon e tjerë, me pesyje njeriu që paqtoi Japoninë, që një kohë të tërë e nxorri nga ato shkatërrimet e luftës dhe tha, ti do bëhesh aleati jonë, na ke vranë, na ke bre, edhe ne kemi shfaros me bitesën me bomba atomike, tani do bëhesh aleati jonë. Ky njeriu po shumë, se sigur të ishe në i kapter, nuk do jesh më kapter ke magazina. Pra, presidenca amerikane i ka këtë gjëra. Kurse ai antiterrorit ai dha dorëheqjen vend, por nuk e di pse. Ai tha ca gjëra që zakonisht shefat antiterrorit nuk duhet të thonë. Se kemi parasysh që është serioz, është shefi antiterrorit i superfuqisë së vet në planetin. Nuk është Gledis Nano, ai shefi antiterrorit që i përgjori telefonin, edhe ai kriqi mande sekret telefon. Do kemi kjo estrada e ushtarit që kemi këtu në Shqipëri. Por pushim nga puna e generalit është krejt normale. Nuk e harron Trumpi se si i varën kollare generalet kur i vodhën votat. Nuk e harron Trumpi. Mi që jam këtu, Trumpi nuk harron edhe që për të vjetë votat nuk përdoren pajisje për identifikimin e votuesve të firmës Smart Party. Të njëjtat pajisje që janë përdorur në Shqipëri. Ku Edi Rama vodhi votat, ja 3 copë deputet të PT-s, vodhën lekët e penderit, edhe Edi Rama tha vjetë, e atë lekët se Shqipëria vini pasur, ka për vjetë. Ajo historik do hapet. Trumpi nuk harron, është tipik nga lop skocez nga Europa, dhe jo skocez nga mainland, skocez nga hibridet, nga ca ishu i tegër. Plus ka dhe atë saktësin punën këmbëgulljen e Gjermanit, pra është pedant si Gjermanët nga jati, dhe ai nuk harron se çfarë kiki kanë bërë. Nuk harron. I kthehet asaj. Pra, ai nuk e vret në fare se gjëra që janë rënë në 4 hyje që i bën nuk pra. Papirin e tiu jon, her pas herë grumbullon deri në 5 copë janë rënë në 4 hyje në pension. 4 amerikanë ka gjetur dhe një italian. Del me ato, shkon në Amerikë, bën foto, u kam në i lekët të fine për shiktu dhe generalin Jones, që e mori sala ke mbledhja Këshillit të Sigurisë Kombëtare atëherë, që tani fiton tendera për mbrojtje kibernetike në epokën e rilindjes. Pra, kur Fatir me diu jon grumbullon 5 copë general me nga 5 copë hyje secili në pension, bashkë. Imagjino se sa e vret menin Trumpi për shefin e shtabeve të bashkuara të forcave të armatosura të Amerikës. I këtij se vjet tjetri. Mos harroj Hitlerin, që dhe heroi kimu thoshe i këti dakord ke fel marshall, pra më shumë se janë rënë me 5 hyje, po i këtij se vjet tjetri. E njëra gjë me Stalinin, e njëra gjë në rast shumë veçantë edhe me Churchill. I këtij se vjet tjetri.
De Gaulli, tani thash që është i modës vjetër Trumpi. Qa, ju generali francez doni me bo grushleti, sa të fetim 2 hyje, 3 hyje, s'kishe me 4 hyje në Algjeri. Që gjithë jemi pushuar do vita shtym ben grushën shtetit. Që ishe në general, ishe të regu vetëm 920, kur Franca ranë patak. Pra, të tillë njerëz nuk impresionojnë nga 4 hyje që ka spaleti general. I këti se vit tjetër. Do bëhet ajo që të mund, unë jam komandanti për gjithë i forcave të armatosur. Pastaj Amerika ka qenë kone kolonel George Washington të tradit që, ti e general Arnoldi, po, eroi, ka qenë Ticonderoga, duke ka qenë ero, se që bërë një betej fitimtare duke Ticonderoga, po, je pushu nga puna se ke fillu bërë pazare me këto, me anglezit. Ke lënë këmbën atje, hyrja tope ka prej kamën, po, patriot ke gjithë si e mort ke shpia, jetë rafatën. Pra, është një tradit e tillë në Angli, në Amerikë. Që që unë duke të krejë normale, i kështja. Bides të heqi edhe portretin nga muri në Pentagon. Si që bëri shefit të shtabeve të bashkuara që e trahtoi në ngjarjet e Capitol Hillit, kur i vogën vota Trumpi zgjedhjet e dyta. I huqin edhe portretin nga muri, për ta ofenduar, për ta shkelur me kam. Ky është Trumpi. Ky është një njeri natyror që ka atë the football, atë valigjën me kodët bërthamore në dorë. Ky është Trumpi. Nuk e ka kuptu këto, sidomos të evropianë, kanë njëj po përdorë forcën Amerikës, që është e përgjashme, për t'imponu edhe vera, unë kështu e po Amerikën dhe pikë. Mirë ato që i dalin përpallë për arsye tekbesore. Ai ha arsye të rriqet, po jo për interesa madhore të Shtetit Bashkuar, jo për realizimin e ëndrrës së tij madhore, Make America Great Again. Nuk është Make Israel Great Again, jo Amerika. Sepse rroga e tij, në mënyrë simbolike, del nga taksat amerikane. Jo sa i ka nevojë për atë rrogë presidenciale, s'ka ku të çojë miliardat, bile sa i humbi miliardat, nuk i shtoi miliardat. Janë të mbretërimit parë, po thënë sezonit parë, do të thënë, mbretërimit parë. Pra, ky njeri nuk e vret mene për ta va generalin me 4 hyje, se nuk është vetëm ai, janë gati 1 dyzinë generalesh, admiralesh me 4 e me 3 hyje i ke shtëpia, se me 2 hyje smeret ai me general major, nuk merret, general divizione që thonë italianët. I ke shtëpia, din pension, ha pensionin. Po të deshe me kap në lek shtesë, shkoke në Gjavi, ka jo femra terroristi iraniane në Mans, ose shkoke fatje me Gjiu, sa i gjetë sa lek shqiptar dhe evropian, me majtu generalet me 4 hyje amerikan, të takë pension. Pra, ky është Trump, njërse erdhët në epokën Trump. Sa i përket operacionit që zhvilluan amerikanët për të rimarrë pilotin amerikan, a besoni që ishte një operacion thjesht për të marrë pilotin, apo ishte edhe një tentativë për të parë se çfarë mundësish ka Amerika për të ulur në mënyrë toksore në Iran? Tani, unë nuk jam oficer aviacioni dhe nuk mund të flas nga pozitat e gjithollogut, që për fat keq ka shumë shqiptarë që ju tek Sokratin kamerë dhe thënë gjithollog. Por, nga avionet që ishin vënë aty, për parë një pilot mund të qosh Qameli 20, ja një tokë, 35 vetë skuadër forca speciale. Avioni Chinuk ka montu në thënatën me Chinuk, avioni Chinuk është magazin fluturuse, është autobus fluturus. Dhe aty ishin disa Chinuk, janë ato stërgjacët që i kanë në 2 cepat e lika. Pa llogarit këto avionët e vegjël që na ka falë Amerika dhe ne nga këto Black Hawk, u përdorën si stadion, që janë helikopter të mesëm transporti. Pra, helikopteri Chinuk është autobus futurus. Pra, aty kishe më shumë se sa një togë forca speciale. Dhe pyetja është për çfarë duhej? Çaj shumë. Për çfarë duhej? Se ato nuk do bënin betejë me mjera iranian. Për më tepër që natë nuk priteshin forca speciale iraniane.
dhe ishin forcat e dorës së tretë. Milic bashi që janë të mirë me shpërndaj demonstrat, me vrap tek tuk në i civil, po jo terroristë forcat speciale amerikane. Kështu që ndoshta ka qenë diçka më shumë aty. Atonin me marrë uraniumin që gjendet në Isfahan. Unë kam kaluar për asaj fabrikës së uzinës, kompleksit atomik të Isfahanit. Atonin me bone i regime change, po është aventur regime change, pra ndryshimi e regime change, ndryshimi e regjimit atje, ka diçka më shumë se sa tentativa për të marrë një pilot. Kur krahasoj operacionin që tani nuk është më sekret për të marrë pilotin e avionit 117 F-117 të Stealth, pra të patukshëm që ndodhi në Jugosllavi në 1999, u impegu shumë më pak trupa. Dhe, me thënë të drejtën, ushtria jugoslave që ishen serboslave, ushtria Miloševićit, ishe një ushtri që kishe nga 5 vjet përvojë lufte, nga Slovenia, në Kroaci, në Bosnjë, në Kosovë, kurse në atë zonë nuk kishe roja revolucionare që kishe luftu në Irak, që kishe luftu në Siri, që kishe luftu në jug të lumit Litani në Liban. Atje ishin qeta vullnetare të fshatit, kupton? Ishte ca policë. Po policë nga ato me kasjetë bojqelli që unë i kam pa fizikisht ato, i më të marrë se policën tonë shkretë, kupton? Ato u përballu në arë. Ishin nga të nërë që kishin kush 100 vjeqare. E kupton tani me kush një në film të anglezit luftës 2 botnore. Pa u bërë filo-amerikanit jonë, 10 forcave speciale, mundin 200-300 vetë ka ato. Kështu që u përdorën shumë mjetë dhe njerëz për një operacion të kufizuar. Këtu ka i pikpyetje, se që donin bonin më shumë se kaq, a donin me pas saj fortës regjimin, nofta me i shtyre rëdzojnë. Pra varianti Cortes, disa qindra spanjoll, maksimumi 1000, me sa forca indianësh lokal, rëdzojnë për andorinë e Montezumës. Mund t'ishe kjo, por këto janë hamendje. Fakti është që mjetet dhe forcat që u përdorën ishin shumë të mëdha për një cop pilot. Ishin shumë të mëdha. Pastaj piloti u rrëzua një 200 km larg në mos më tepër vendit ku ato zbarkohen. Nuk mund t'i zbarkosh ti se nuk është që do marrin autobusin, ato do shkojnë në autobus 200 km distancë. Nuk është kollaj ta përshkruash në një vend armik, se mund ndeshësh me postblok me 5 policë atje, hap zjarr, harxhon 10 minuta kohë. Nëse ke postblok tjetër me milicë bashi, hap zjarr, harxhon 10 minuta. 10 minuta këtu, 10 minuta atje, nuk mund në objektiv në kohë. Se jetë territor armik. Nuk po them që mund të hullin në erë një ura, ose të djegin 2 autobuske ura, bllokohesh. Do i bish rreth qartë të për 40 km rrugë deri ke ura tjetër. Domethënë janë këto të papritura që nuk mund të zbarkosh aq larg objektivit. Sa ato që ka mjetet nuk janë më ato të luftës Vietnamit e tjerë, pra distanca është distancë, kilometrat janë kilometra. Zbarkimi u bë të paktën 200 km larg nga vendi ku mendohej se ishte rrënduar piloti. Kjo është një pikpyetje e madhe. Unë besoj që jem gjallë kur të klasifikohen pra të mos jenë në sekret aktet e këtij operacioni. Besoj pas ja 30 vjetësh do bëjnë jo sekret këto. Siç ka filluar të bëjnë jo sekret, të ligjet sekreti akteve të Kennedys. tentativës për shpëtu këto diplomatë amerikanë që morën pek në Iran atëherë në ambasadë. Kohën e presidentit Carter. Kështu që ky është problemi i atij. Pa ishte një episod i vogël. Problemi është konkurenca e fuqive të mëdha, Amerikë, Kinë dhe si pozicionohen të tjerët rrëdhëqarë. Përfshi se unë jam me Nasrëdinën në Olelea jo imja, përfshi dhe Shqipërinë e mjerë. Si do pozicionohet në këtë mesele? Se këtu ka ndodhur gjëra të tmerrshme proteineze, ato kamerat që do vijnë për shkolla nuk është vetëm akta idutërie, që një kamerë që bë 50 euro, hajde të shkruaj 500, se është problem. Ke parasysh ato filmimet e Agasit, edhe të fishojnë edhe vjedhin 4 milion për herë, se është një kemë të madh. Problemi është ato kamera që shka që marrin e çojnë në Kinë, që shka që filmojnë.
Pra, në një vend antar të NATO-s, Kina ka një informacion ky. Ka ndodhur kohën e Salës kur ishte kryeministër, na fali Kina një kamion skaner për doganët e Durrësit, shumë modern, për vit kinez, po shumë modern. Domethënë aty ishte në Arabiskanin që boni ka Sala dhe vazhdon këto të koncesionin në Arabiskanin. Goxha modern, ai kishte një gjë. Qa skanonte, çfarë dokumentash i futeshin, i çonte direkt në Kinë. Domethënë, Kina merrte informacion ekonomik kyll aty. Qa kontenerësh kanë ardhur, nga kanë ardhur, me çfarë çmimit, paktën faturën, nëse mund të ishte falsifikuar fatura tjetër jo. Sasia, nga ka ardhur, kush e ka importuar në Shqipëri. Pra, unë jam një pronar një firme kineze, unë di kur sjell bluza, nga e sjell nga Turqia, nga Bangladeshi, nga atëherë mund të fus kaq janë këto kompani. Pra, atë që po bëjnë izraelitët sot që dinë që shka për biznesin shqiptar, duhet shkatërrohet një biznesmen. Po, ku e ka pikë me dobët, ka borxhe. Aty do i bim. Ku e ka pikë me dobët, nuk ka prona, i ka të marra me 19 vjetë që janë këto me 1 euro e tjere. Ato do i bim. Dhe sot, ne kemi rastin e kamerave një kompani nga Dubai. Po, i kompani nga Dubai, po janë kamera kineze ato. Zoti Thanasi, po a ka kuptim që tankomi për kamrat në një kohë kur Shqipëria po mbushet plot me makina kineze, ku thuhet që në fakt makinat kineze janë jo më shumë, aq më pak se sa syri kinez në çdo vend ku ka makina kineze. Jo vetëm syri kinez, por në disa shtete të NATO-s janë blerë me të lirë autobus elektrik kinez. Goxha të mirë, në më çmimi ishte aq i lirë sa që edhe po se doj qik se cilësia nuk është qameli madh. U zbulua që ato kishin brenda në trurin elektronik të autobusit një gjë që nga Kina ai urdhëronte të ndalej mos të fisë autobusi. Imagjino në rast lufte të bësh evakuimin e qytetit me 2 milion banor, 100 autobus ndalojnë mes rrugës. Jo vetëm që bllokojnë trafikun, po nuk qarkullojnë as njerëzit. Domethënë, janë nga këto që e ka shpikë grekët, po pshiton, kal troje, të bën nami. Domethënë, janë ca gjëra që nuk mund të nënvlerësohen. Mirë po, ky joni me kë nuk jeton, domethënë mjafton pare të tjera dhe të tilla gjëra paguan faturë shumë të madhe. Thash, kanë ndrruar gjëra. Unë nuk mund të flas detaje për ato që ndodhi këto hakerat e Homeland Security, sepse ka një gag order, ka një urdhër gjyqi që duhet ta anullohen gazetarën. Por në një rast, ke telefoni i rrypit të ish drejtorit të antiterrorit, u gjen një operacion kundra një spiuni kinez. Domethënë ishte shqiptar, oficer policie rekrutuar nga Kina, më shumë nuk flas. E kam video, kuptohet domethënë. Pra, Kina kisha arrit të rekrutonte deri ke niveli i bashkëkomisarit, po e them turqisht, i kryekomisarit në policinë shqiptare. Është tjetër gjë që ai rrypi antiterrorit e kishte në telefon një gjë tillë që duhet ta kishte, se i hynë ja morën, e kush e di çfarë gjëra tjera i kanë marrë. Por është një fakt. Pra, Kina në pas ka arrit deri ke niveli kryekomisarit apo i spion këtu. Nuk është pak. Një lojësish nuk është pak edhe historia e qifutve me ato pajisje që 1 e 2 kapen qifut në pajisje përgjuse. Po kapen në këto depilet e mjerë të rorës finantës italiane, u bërë në amnezi, që ato me raportit u kapen në Durrës. U bërë në amnezi, e meritoni, sepse vepron si katonarë. Nuk kishin që ta bërë nga shumë. Dhe nuk është era parë, se shkapë edhe i i keqër në kone Salës. Po prapë me rojnë e financës portit Durrësit, që vepruan si kooperativist, jo si financier, por u bën nami, kurse janë të paktën 3 raste që izraelitë privat, gjithmonë privat, vinë, përgjojnë ke kryeministria, ke ministrit, ke shiku përgjojnë, nuk ndodh asgjë. Janë thot manzo, si kanë botu disa herë fotot unë, janë zero këto të antiterrorit. Rastësisht e parkojnë makinën ke muri shkollës bashkuar. Aty mrena është ndërtesa e shtabit përgjithshëm, ndërtesa e Ministrisë së Mbrojtjes, ndërtesa e shikut, zyra qendrore, e në gjë tjetër kështu. Nuk jenë vend tjetër në Tiranë me parkojnë aty ke muri. Furgonë.
Pra, parkojnë direkt ke muri, është një muri gjatë me lara, ose e parkojnë përballë derës, portës kryesore të hyrjes në Ministrinë e Mbrojtjes së Shqipërisë. Herë furgon jeshil, herë furgon bar, herë furgon kuj. 10 foto në 3 vjet që kanë bërë me parkime të tilla. Çuditërisht ka rënë dashnia aty e parkojnë. Aty e parkojnë. Se si gjenë vend poshtë aty për parkime është problem. Pra nuk mund shkojnë 200 metra më andej në lagje, ku dhe gjenë vend poshtë, jo e parkojnë mur ke muri, parkojnë njët me muri. Nuk po them për rasti për balderës, është një farmaci që kanë bërë foto dhe kanë dhënë farmacin për të identifikuar vendin që po son, jo pas është që ish shkolla e bashkuar kjo. Pra, të shohim ne që është bërë Shqipëria anë pa porta fare, bënë të kushtoj. Nuk po them për rastin që po ndodh tani në Spanjë, në anijen me armë municione serbe që erdhi nga Malizin për Shqipëri, me letra shqiptare, është kjo Kajo, kjo firma e famshme shqiptaro-izraelite, ku shqiptarët është Ministria e Mbrojtjes si partner, si ortak. Pra, janë ca gjëra për sigurinë kombëtare që këtu është marrë. Dhe janë ca lojra që unë nuk e di se si i bën Edi Rama. Nuk e di se sa trim është, se për lojra të tilla paguan, dhe po flas nga përvoja personale. Edi Rama të hapi librat, se ka teka i shkreti, 92-shin zëvëndës ministri i Mbrojtjes Tabir Mehman, pedagog universiteti, dekan duke të bërë ca kohë, burë zoti, iku se ardut në përnatë se u kapa një Vila Luka me sa Kalashnikova, nga 2-300 ton në plastë. 92-shin, flasë për i gjoj që e kam, pismatane kam kaluar për duart e mia. Pra, me armët është gjë shumë serioze, sidomos tani në shekullin e 21. Edi Rama i bën punë e tij, ka hes deri tani. Dhe unë pres skandale të tjera. Duke lënë me janë modestin, unë kam dalë 3 orë pare se shpërthen të Gërdeci, ke emisioni Koha për të zgjuar i gazetarit mirënjohur Bashkim Hoxha, dhe kam thënë shive që ka për klasë, dhe 3 orë gjysmë ma vonë klasë i Gërdeci. Janë ca gjëra që nuk bëhet shaka, po kthehemi po prap ka i variant. Dhe në atë kohë ishte majori Pinari, një shqiptar brillant për punë trafikish armësh, ishte një mendje brillante, dhe domethënë shumë konkurruese me mendjet e çifutëve. Unë ndodhi Gërdeci. Po prap në atë kohë, se sot kemi këtë Ron Xhahetin, Jafet të dy fok, në atë atëherë kishin Heinrich Tome të shkruhet, kishim Shmuel Ladini, një ish major i ushtrisë izraelite, ish atashe ushtarak në Danimark ushtrisë izraelite, tani kemi Ronin. Unë kam frikë se mund ndodhi në i hata, sidomos me këto kooperativist, në shumë përpunësje për të termin e kooperativist, që janë general, që janë kolonel, që merren me këto punë. Është gjë me shumë zarar. Kamerat kineze, kontrabanda armëve izraelite, nuk është hera parë që bëhet në Adriatik këtu përballë ujrave shqiptare. Nuk është hera parë. Plus janë ca anije që transportojnë pafti livestock carrier, që shkojnë her pas here në Kroaci, kalojnë nga Shqipëria, kanë nalu i herë në Sarand, ka i porti, ku janë dulakët, po me një ortak izraelit nga Afrika Jugut, pra po përdor name dropping teknik në këtë moment. Nuk është hera parë, po mund të ndodhë dhe hataja, është shumë problem. Ky është problemi, jo 10 pikat e Trumpit. Ato për mu ka rëndësi këtë më sa të nafta ke pompa benzinës. Për mu ka rëndësi që katunari shqiptar shkatërohet fare, së dhe jekin edhe subvencionin tani edhe të frysyt katunari shqiptar. Ta shesi në Divjak për 5 lek fermën ai, dhe vjetë e gjirë sa 5 lek, jore 6, në të ma shkif mu. Ky është problemi, pastaj u vran 200 në Liban, është statistik. Është për kuriozitet. Është ajo që thoshe fisha që qajmë hallet i Inglizit ke pazari Milotit. Anglizit për andori botërore, që është zbrit 5 lek nga malet pinin kafe që pazari Milotit dhe qanin hallet e Inglizit. Hallet jo që ja shohim shërën e Shqipëri, se kemi mekun atje në malës, çdo gjë mund ndodhi, mund t'jetë sulm iranian, mund t'jetë false flag operation për operacion
clamor falso, provokacion, domethënë, agent provokator, thot francezi. Kemi hallin e depërtimin e industrinë tonë ushtarake të njerëzve me biografi të keqe izraelit. Kemi hallin që kemi një kryeministër totalisht të papërgjeshëm, një shtet patatinash, e theksoj shtet patatinash, dhe në raste të tilla paguhen faturë. Njerëz shqiptarët nëse do i paguaj këto fatura. Por po vjen funi muajit, po mblidhen faturat, erdhi koha për të paguar. Shumë frikë. Në flas për opozitën, se opozita o këtë, më thënë. Si e patë këtë paralajmërimin e fundit që bëri ambasada amerikane ndaj shqiptarëve, jo ndaj shqiptarëve, po ndaj qytetarëve amerikanë në Shqipëri, që në vetvete ishte një, po themi, paralajmërim për shqiptarët se. Ajo ishte paralajmërim për të gjithë ato që janë në Shqipëri. Po. Mund të jesh shqiptar, mund të jesh turist francez, mund të jesh biznesmen që të më nga Australia. Problemi është jo aq paralajmërimi i ambasadës, jo aq paralajmërimi, dhe ky nuk ishte paralajmërim që në kohën e ambasadores Kim, që pas shkoni se po bën demonstratë opozita, mami të bëhet nami aty. Opozita me kryetar opozite në Lushi. Ky është shumë serioz, dhe në ditë gjitha unë e kuptoj seriozitetin e këtij paralajmërimi nga qëndrimi që mbari Rama dhe kukullat e Ramës. Të gjithë e në mbesonjate që dolën këto ministra që kushko t'i emrën, s'merret vesh, që është Llamarina i Mbrëmshmja, ky Nuhja i Mbrojtjet, se janë kështu, pa personalitet janë gjona kote. Dolën deputeteshat e nivelit të Zekinesë dhe ato, jo më është rutin, jo më është shumë, doli dhe opozita debile që duhet mbledhet Këshilli Kombëtar, Këshilli e mbledh president. Presidenti është ke niveli i hidraulikut me mbajtjes së kryeministrisë. Më shumë personalitet ka hidrauliku apo elektricisti i punëtor mirëmbajtje në kryeministrisë sa presidenti. Pra, e rëndësishme është që ai paralajmërim u injorua nga Rama, zarat e Ramës, edhe nga opozita budallaqe që do të fitonte kapital politik në ditës së habitata. Do të thotë që unda e Amerikës, që dhe ka bërë herë, ka nuhatur diçka të madhe këtu. Unë nuk e di çka ka nuhat, por unë kam frikë se ato ka nuhat një false flag operation dhe e kanë dështuar këto. E kanë dështuar, mos e boni se ne e dim. Kaq mbyllet pazari. Në moment që ti thua, mos e bo se ne e dim, nuk bëhet ai. Unë tentova ta bëj këtë me rast e Gërdecit, unë e di që do ullet nerë, mos e po, ato nuk e vranë me në pak. Pra, po pritej diçka e madhe, unë kam frikë që diçka e madhe do bëhet Shqipëri. A mjafton ai paralajmërim kërcënimi amerikan që mos e bënin në Shqipëri këtë? As mjafton, unë këtë nuk e di. Por me një shtet patatina si shteti shqiptar, kur ati terrori merret me mjekët muslimane të shkreta, kur shkova në Kosovë për dhënë intervistë me një televizion kosovar, ishte një lekica, një fshatari mirë në Kukës, jemi shumë i mirë, jemi gjinafën, kishim fund burë për terror musliman. Hëta një më faqë. Në këto merret atë terrori, jo me ato që mund bëjnë namin në Tiranë. Paralajmërimi i ambasadës amerikane në këtë rast është serioz, nuk është i kohës Kimetes. Dëgjojnë me Molotov ato rrugaçet e PD-s në miting. Ato janë kop. Ky është plot. Unë bashkë dhe këtë reagimi i ambasadës italiane, sidomos ke në punësit e katit të tretë të ambasadës italiane, se në epizodet nuk është po oficeri policisë, oficeri kontaktit, doktor Gama atje, ai Gjyshma Gjugji negativ, e pash edhe ka ambasadët e tjera. Aty ka diçka të madhe që unë nuk e di, unë nuk jam nga ato që mbuhen në gjithollok, dhe zot me eru Shqipërinë se me shtet patatinash. Në një jetë din që për din në shtet, për mos pas fatin e Ghedafit apo të Honekerit, bën gjithçka, ai ishte një paralajmërim shumë ters. Nuk ishte për veshët e opozitës së mirë, budallaqe shqiptare, ai ishte paralajmërim për të thënë atyre që donin bënin diçka, mos e bënin se ne e di. A na ka rujt Amerika, as na ka rujt, unë nuk e di. Sepse edhe Amerikën ka filluar mos me marrë seriozisht. Se Nancy doli, domethënë,
Madame Charles d'Affaires Nancy, doli në Kastratën, se kishe besa pajisje për sigurinë e aeroport Kastratën, të epizodet. Nuk du me hyke ca hollësira, të më thënë ke një në portin Kallotë, Perus, e tjere. Pra, e që bëri vlerësone çik prezencën diplomatike amerikane në Tiranë. Pra, rilindja Rich, ku ma ajo e para, e të maj menon në kohën e Karlsit e Tretit, në kohën e Francis Daulongut, që në thot Krisielli deputy chief of mission në Tiranë, jo Krisielli ambasador në Beograd, apo i ngarkuar, domethënë, që të më negociator Korejnë e Veriut. Pra, kjo është, ai parlemërim ishe shumë i rëndësishëm. Besoj se në atë parlemërim, besoj dhe shpresoj, është evituar një false flag operation, një operacion me flamur false shumë i rëndë. Shumë i rëndë se sa ajo pralla e 22 marsit 2018 që gazetarët iranianë do na vrisin papamondin, do bëjnë namin, domethënë. Me general Leshin që ishe atëherë këshilltar për siguri kombëtare, këshilltar sigurie që ishe ke Rama, para se të bëhet ministri i brendshëm. Kjo duhet të jetë diçka shumë e rëndë. Duhet të jetë diçka shumë e rëndë. Unë nuk e di çfarë, po paraprakisht për qenë mren ka shprehje angleze thank you in advance. Po të falenderoj paraprakisht ambasadën amerikane se duhet na ketë shpëtu, isha na ka shpëtuar, se mund të mos na shpëtoi, nga një telash i madh, nga një operacion falso që duhet ishte operacion mediatik, jo operacion mediatik. Doli një ministre me dashnorin apo doli Edi Rama me gruan e dytë, gruaja, domethënë me aktualisht gruan e dytë të Çuçit, doli lakuriç me plagj francez. Jo të tilla gjëra. Do të ishte diçka shumë e rëndë. Nuk e di çfarë, nuk e kam investiguar, nuk flas qesim, por gjithë ndjenjat e trupit do të hanë shkot anglezi, kom shybe, thoshte gjyshi im, aty ishte diçka e rëndë që Amerika besoj se arriti ta devijojë. Po mund ndodhe prapë. Si është ka nisur Shqipëria, mund të ndodhe prapë. Antiterrori merret me lekicën e shkretur për Kukës. Nuk merret me terroristë grek, serb, nuk merret me terroristët e mangës. Kaç. Media shqiptare janë për ta që shumë mercenare, dalin ekspertët dhe klasë papagallisht. Si që më ka thonë Ustanov këmbijen e sjelljes, dhe filloni qa, bosi kove mallë. Që ti poshë pyetje pastaj zverdhen, skuqet, i fare të përshtyma lloje etj. Është problem shumë i madh se nuk kanë media. E manë men para një 3 vjetësh në 2023 të ndërhyri policia në kampin e Manzës, u përleshën me policinë ato. Më falë, unë Gjergji ose ti, të guxojmë të gjymë grush policisë, të guxojmë të qëllojmë me shkelj një të reneas. E që të hajmë dajak aty, dhe mirë në apet. Po futen e në bërë, se nuk të personi zyrtarë për shkak detyrës. Është vepër penale. Asnjëri prej tyre nuk ndoj penalisht, në në çështet. Jo po të hendoj prokuroria tursit, jo po leshë, jo po preshë. U morën kompjutera, tableta, qa kishe mren? Qa kishe? Kishe lodra seksuale mren? Qa kishe? Kishe filmat Hollywoodit apo Bollywoodit të Indisë? Qa kishe? Ashtë jo shumë tha. Vdik një njeri aty. Unë i ftoj gazetarë shqiptarë të investigojnë. Vdik ka shkaqe naturale, e vrau policia shqiptare, apo e vran vetë ato ishtë terroristë tiranian, se ashtu ishe puna u duaj. Sepse vrasën 10 vetë thonë në vrau Irani, Shqipëria, vendantare NATO-s, ju se në sovraniteti, ne një 5 fusim luftë NATO me Iranin, se janë vrasa vetë Shqipëri. Në të iranianët që janë apolita patrit, pa shtetësi. Kështu që këtu edhe mediat nuk e kryjnë detyrën. Por për ç'a ndodhi atje? Ç'a ndodhi? Pse këto i parkojnë makinat afër shkollës bashkume? Ku ke e përsërisë Kinezia Mbrojtjes, shtabi i përgjithshëm, zyra qendrore të zbulimit, domethënë të po themi shikut policisë politike, siç e ka shënuar Rama tani. E kush më thot, pa ama atje është ajo çika djevojkë nga Kosova. Kështu që s'ka nevojë ti për kjo, sa ajo i çove letra direkt Beograd, s'ka nevojë për iranianët. Kjo Vlora. Po.
Pse rrejnë aty? 1-2 parkojnë, e kam gjerë me foto. Pra nuk janë llafe pazare, fotoja s'kegullun, do të doli fotoja. Pra ne kemi probleme të sigurisë kombëtare. Siguria kombëtare nuk mbrohet me ato që nxjerr shefi i shtabit Kingi që është bomi ja 4 hyje apo janë që u stërvitën me gardën në New Jersey. Nuk prodhohet siguri kombëtare. Andi terrori merret me Gjokotin, nuk merret me Serbi e me Greqi që na tonë mirë ne kuptohet. Policia është me kap në lek, se ta blejnë çunat e Larushku dhe çunat e Niklës deri në nivel kryekomisari. Në rast edhe drejtuesi parë, siç ishte ai ish drejtori i policisë shtetit, që kishte bler bandat, dhe nuk dihet ky i riu e ka bler as e ka bler bandat. Nuk dihet për këtë riu, se kemi pasur drejtor në Durrës, ka pas punë atë, po nuk dihet e ka bler bandat. Atëherë shqiptari që pagu taksat të tjera më të larta. Për çfarë pagu këto taksë? Për çfarë pagu? Nuk ka siguri ke dokumentat, nuk punon dot ke Albania, nuk ka siguri ke kadastra, nuk ka siguri çfarë të mundon të gjendja civile. Unë ka qenë vetë kur ishte ca probleme pronësie, gjendja civile në varësi bashkisë, mirë, po bëna në rregull trungun familjar. Gjendja civile në varësi të Qarkut, atëherë ishin prefekt socialist, po kur shumë i mirë, oficer marine, njeri shumë i zotit, një nasu. Unë kisha lindur i 1898, po kupton? Gjyshi im kishe lindur i 1959. Vllai im 7 vjet më i madh se mua kishe lindur në 1966. Jo, po kështu i ka kompjuteri. Po mirë, kjo gjendje civile shive që ndodhan në dokumente. Kërcënova atë gjendje civile, do t'i unë gjyqë tash. Nuk shkojnë gjyq të korrigjoj gabimin. Pra, dhe në gjendje civile ti s'ke shtet. Më ndjerë mua që jam lindur në 1898, para shokut e ndërë. E kuptoti se në shokut e ndërë nga lindi në 1908. Në fakt, siguria ushqimore, elmore si të dush ti. Nuk po them ato tjetrën që është bashkëpunim e Evropën, që është topi madh, ekspresoj që njerëz burg në Evropë, që të eksperimentojnë në një vend si Shqipëria, çfarë ndodh me popullin kur nuk ka siguri ushqimore. Pra, ushqimohem në ato mite bardh laboratori. Çfarë ndodh po sikur të hajni çik me aflatoksinë këto. Kur duhen 130 ton misër nga Serbia, nga vllazërit tonë serb, që ishin me aflatoksinë, u zhdukën nga depo, unë kuptoj 2-3 kg kokainë edhe zhdukën, po 130 ton. E kuptoti duhen ose disa kamion 30 ton, ose nga ato kamionët me sponde të larta që marrin 50 ton, 2 kamion tillë. Si u zhdukën? U zhdukën, Si u zhdukën? Ma kollaj mund të zhduket nga kasaforta policisë 3 kg kokainë, se sa 130 ton misër. Kjo është që dihet, pastaj çfarë dihet, çfarë han, nuk e siguri ka rrugët. Ato e miliarda prishin rrugët, po fakt. Jo po. Si jo po. Dhe vëjmë në parë tunelin. Kur Gregu thot, nuk se ti se si rrej këtë tunel, se s'është bën hevër. Po nuk luhet në këtë tunel. Nuk luhet, se me raj tunel, me vdekja 100 dhe, pyte për edhe sa, se në funit gëndet si 26 katunarë digjen edhe Bajana Gusalës, për ministrë të kohës. Ka, e është me. Pse jo po është ai oligark ose ai njeri kështu që mund vjedhim atje sa shushi punë. Janë sa gjëra që s'bëhen. Edhe pastaj ato shkënduri për lekë që duhen të bëjnë qendrat bërthamor diku nga Roskovic. Ali Popsha, në zemër të Muzekes, në zemër të Lanicovis. Qendrat bërthamore, kuptoni që shqiptarit të vjedh copën e uraniumit e merr që shtëpia. Si po vjen ai përkat të gizë. Këtu është një shkënduri që vetëm kur paguhet fatura apo si e paguam. Lehet 5 ditë pa ujë Vlora, dohet edhe ashtu mbrëmje e kalat, se janë gjithë kompesha e princesha e baronesha atje në Vlorë. Dhe nuk ndodh asgjë. Nga 150.000 banorë që ka Vlorë, dalin 300 vende në protestuar. Nëse u la pa ujë. Janë pastaj kur fillon të sillshin ujë me autobotet e ujrave të zeza. Pra ju vlonjat pini ujë me i qik fekale mre. Shtmerë, mësoj qa funksionon. Nuk po merret me arsimin se është luks, merresh me arsimin këtu, është luks. Që është merr, mbarojnë shkollën shtetërore ose private, po flas shkollë mesme, dhe bëjnë kurse private për gjuhë, për matematikë, për fizikë, për kimi. Pra,
Argëm pare për shkollë private, po kurs privat, nëse do të konkurrosh në universitetet perëndimore. To vjen ka të ndjesë. Nuk them për universitetet, se pastaj aty nuk them për plagiaturën, se I ka gjetur ai Taulan Muka këto, domethënë ministreshat e deputeteshat tonë me doktoratura të vjedhura pra me plagiaturë. S'ke ku vetë dorën ku, nuk e ku vetë dorën në këtë shtet. Nuk e ku vetë dorën. Edhe policia është morë dhalaqe kur rrët demonstruesit, edhe policia, pasi se ankohet kjo e njëra opozicion shqiptare, është morë dhalaqe me këtë polici, mos ishe sala zjarfisi urrejtjes popullore, e shpërpëje. Do po flas unë që kam eksperimentuar në shpërbërjen e policisë në Durrës që në 14 dhjetori 1990. Kam eksperimentuar. Jo Allah. Kështu që ku ta kapësh këtë vend? Unë kam shumë frikë. Zot Thanasi, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Edhe unë ju falenderit.